Numër rekord pasagjerë është në aeroportin ndërkombëtar Nënë Tereza. Jam plot 4 milion vizitorë që kanë prekur tokën shqiptare në Rinas për gjatë 7 muajve të këtij viti, nga janari në korrik. Një ecuri domethënëse për vendin e vogël në botën e madhe. Sipas një renditje të organizatës botërore të turizmit, Shqipëria zë vendin e dytë në botë pas Arabisë Saudite për rritjen e numrit të turistëve deri në muajin qershor për vitin 2023. Agjencia e Kombeve të Bashkuara përgjese për turizmin e kishte paralajmëruar më herët sezonin fantastik veror, referuar rritjes së pandalshme të turistëve që vinë në vend të tërhequr nga ujrat e kaltërta deri te bjeshkët e larta, turizmi aventurier apo dhe ai kulturor. Ky boom turistik e bën Shqipërinë vendin e parë në Europë, edhe pse kjo rrugë u nis nga fundi.